Sot është e diela e 32 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjt. Lutja e përditshme. Fillo duke marë frymë thellë. Duke pranuar dashurinë e Zotit, dritën e Krishtit, urtin e shpirtit shenjt. Nxjerri jashtë gjitha shqetësimet e tua, sfidat e tua dhe frikën tënde. Gjatë këtyre momenteve, reflektoj se çka mund të bëj për t'u përgatitur për Zotin. O Zot, ma ke dhënë jetën dhe dhuratën e lirisë. Unë ekzistoj në këtë botë fal dashurisë sate. Më ndihmo që gjithmonë të di ta çmoj këtë dhuratë të jetës dhe që gjithmonë ta respektoj të drejtën e tjetrit për të jetuar. Bëj, o Zot, që gjithmonë të jem e vedishme dhe mirënjohëse për të gjitha bamirësit që mi ke dhënë. Këtë bekim të ndaj gjithmonë me të tjerët. Hyj i fletë se cilit prej nesh personalisht. Duhet ashtu ta dëgjoj, në mënyrë që ta ndjej çfar dëshiron të më thot. E lexoj, e dëgjoj tekstin biblik, pastaj do të dëgjoj çka dëshiron të më thot Zoti. Nga letra e Shënpalit Apostull drejtuar Hebrejve, kapitulli i 9, rreshtat 24 deri 28. Sepse Krishti nuk hyri në shenjtërorën e shenjtëroreve të punuar me dorë, që është vetëm shëmbëllesë thjesht e asaj të vërtetës, por drejt në qiell, që tani të ndërmjetësoj për ne, para fytyrës së hyjit. Jo veç që shumë herë ta flijoj vetë vetën, si kurse krye prifti, gjdo vit hynë në shenjtërorën e shenjtëroreve me gjak të huaj, për ndryshe do t'i ishte dashur të psoj shumë herë që prej krijimit të ruzullit. Por tani u dëftua një herë të vetme në mbarimin e kohës, për ta asgjësuar mëkatin me anën e flijimit të vetë vetës. Dhe si kurse njerëzve u duhet një herë të vdesin, e pastaj vjen gjyqi, kështu edhe Krishti u flijua vetëm një herë për të shlyer mëkatet e të gjithëve, kurse herën e dytë, jo më në lidhje me mëkate, do të duket atyre që e presin për të shëlbuar.
shkrimtari i këtij pasazhi, u drejtohet hebrejve, të cilët ishin të njohur me adhurimin që e bënin në shenjtërorën e tempullit në Jerusalem. Sakrificat, flijimet e kafshëve, ishin thelpsore për atë adhurim. Kur kryeprifti i kushton të hyjit gjakun e këtyre kafshëve, mëkatet e njerëzve fshiheshin. Ndoshta i konsideron këto ide vërtet si shumë të çuditshme. Filloi këtë lutje, duke u përpjekur të kuptosh pak se çfarë po ndodhte. Shkrimtari përdor këtë imazh, të njohur për ata që u drejtohet, për të shpjeguar pasojat e vdekjes së Krishtit. Është gjaku i Krishtit i derdhur në kryq, ai që na çliron nga mëkatet tona një herë e përgjithmonë. Teologët kanë shpenzuar shekuj duke u përpjekur të shpjegojnë se si funksionon kjo. Tani për tani, thjesht përpiqu të arrish në një farë ndjesie se si është për ty të çlirohesh nga mëkati. Dëgjoje përsëri fragmentin biblik, duke vënë re se çfarë pret të ndodhë kur Krishti të vijë përsëri. Nga letra e Shënpalit Apostull drejtuar hebrejve, kapitulli i 9, rreshtat 24-28. Sepse Krishti nuk hyri në shenjtërorën e shenjtëroreve të punuar me dorë, që është vetëm shëmbëllesë thjesht e asaj të vërtetës, por drejt në qiell, që tani të ndërmjetësoj për ne para fytyrës së hyjit. Jo veç që shumë herë ta flijoj vetveten, sikurse kryeprifti çdo vit hyn në shenjtërorën e shenjtëroreve me gjak të huaj, përndryshe do të ishte dashur të psoj shumë herë që prej krijimit të rruzullit. Por tani u dëftua një herë të vetme në mbarimin e kohës, për ta asgjësuar mëkatin me anën e flijimit të vetvetes. Dhe si kurse njerëzve u duhet një herë të vdesin, e pastaj vjen gjyqi, kështu edhe Krishti u flijua vetëm një herë për të shlyer mëkatet e të gjithëve, kurse herën e dytë, jo më në lidhje me mëkate, do të duket atyre që e presin për të shëlbuar. Ndoshta e ke vërejtur që nuk është lehtë të merresh me këtë pasazh, pjesë të shkrimit shenjt. Përmbyll këtë meditim duke folur me Zotin për çdo gjë që ke në mendje e në zemër, ose për pyetjet që lindin në bazë të këtij meditimi.
po të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty. O Zot, e di që fjalet nuk janë të nevojshme kur të drejtohem ty. Ti shikon në thellësinë e zemrës sime. I njeh dëshirat dhe nevojat e mia. Po lëshohem në duart e tua. Ati ynë që je në qiell u shenjtrofte emryt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen.